Dhe jemi rikthyer përsëri së bashku tani më në këtë tjetër hapësirë të programit tonë, në pjesën e dytë. Mund ta quajmë kështu po, pjesë e dytë, ëh, edhe pse është pjesë e katërt, ç'është e vërteta. Pjesa e dytë e programit tonë ku do i dedikohet aktualitetit dhe VIP-ave, do i dedikohet edhe ndodhive të botës së spektaklit me një nga panelet më të bukura që kemi pas ndonjëherë. I kemi kënaqësinë fakt sa herë që i kemi në studio sepse patjetër na e bën emisionin shumë interesant, do të gjitha ato se çfarë tregojnë edhe çfarë thon nga estrada. Kështu thon Kosovë estrada. Jemi me Andi Vrapi gazetar, mirëmëngjes Andi, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes. Kilda Hysenbegasi po ashtu gazetar, mirëmëngjes Kilda, kënaqësi të ke studio. Armend. Halleluja. Po më bëj tani, okay. Mirëmëngjes Armend, mirë se ke ardhur. Një herë bëhet ai gabim tani. Që nuk falet. Armando, si ti. Nuk falet, po tash do bëjmë si do bëjmë. E drejtë, e drejtë. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Faleminderit që jeni këtë mëngjes me ne. Zakonisht nuk ta del gjumi, po te emisioni ju nuk e di pse na del gjumi. Tani për të lehtësuar pak të diskutimin e emrit, mua më njëherë mami më ka thënë Erion. Okej, domethënë tani mami im ka thënë Erion mua, kështu që është rënd. Edhe ti më për ia, Erioni më tha që ktheja dhe thuaj Artiola. Do të thash Artiola po vazhdo. Ja ke thënë këtë. E tham në transmetim. Mund ta kem thën, po se mbaj mend, gjithsesi e tërheq nuk kam bërë mirë. Po, nuk kemi bërë mirë asnjë. Dhe ja kështu krijohen edhe këto sherret e showbizit, pastaj krijohen natët e para, krijohen. Dalim ne të dy themi ata të dy u zonë emision, brapa kujt. Fillojnë edhe krijojnë lajmet. A ka patur lajme në këtë periudhë, duke se ka qenë një periudhë e ngarkuar për sa i përket eventeve artistike, festivaleve të mbajtura, duke nisur nga Eurovisioni, kënga magjike, festivali Netët e Klipit shqiptar, do vi së shpejti edhe Miss Shqipëria. Si e keni parë këtë periudhë? Edhe Miss Universe. Po, po. Kanë patur shumë sukses të gjitha këto spektakle. Dhe duhet ta nisim nga Eurovisioni. Po, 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 Eurovisioni pati një shukëshmëri shumë të lartë. Duket të konkurrojnë Miss Universe. Jo, jo, në backstage. Dhe Eurovisioni pati një shukëshmëri shumë të madhe. Dim të themi që Angela vërtet pati një... Performance. Mirë, okej. E kemi zakonisht kur takohemi bashkë, po jo në kamera, nuk e di ç'po na ndodh. Dhe do i ndajmë këta të dy, nuk i lëmë më bashkë. Po fiks ja do. Ose ti të na ulë ti mbi. Ti të gjimnazit që nuk i lëmë më bashkë në ditën bash. Jo ti. Po. Më mirë ktheu se është çështja që nuk shikohem më dot. Si ktheu. Dhe Maneskin ishin surpriza që të gjithë jo u shokuan, se domethënë Eurovisioni atë ka çmenduri dhe të bëjmë qejf, dhe ata ishin ndër të paktët që bën atë qejfin e madh dhe shijuan skenën. Po ndërkohë për të folur për artistën tonë, një nga artikujt i paktë që më bëri mua më shumë përshtypje në lidhje me Eurovisionin ishte fakti që ajo deklaroi që të gjithë shpenzimet i kishte mbuluar vetë, çfarë ishin ekstra. Të deklaroi Olti, mos gaboj, dhe jo Angela. Por edhe unë di të them që Angela ka dhënë shumë për këtë performancë. Ka dhënë shumë në kontekstin nga vetja e saj, jo vetëm monetare, apo... Pa është normale që një artiste e cila përfaqëson një shtet të ketë nevojë për të investuar lek nga xhepi për performancën e saj? Pa u bërë kritikë këtu ndaj institucionit? Shikon, në momentin, që institucionet nuk arrin të mbulojnë çdo gjë sepse nuk kanë ose nuk duan, dhe artisti do të që të bëjë më të mirën për veten. Kështu që dha Angela në një farë mënyrë duke dashur që të dalë sa më mirë dhe të shkojë çdo gjë mirë, ka marrë çdo gjë në kontroll vet. Sado që ti ketë vajtur kosto e asaj, nuk e ka menduar koston në ato momente vetëm për të parë shkëlqimin në skenë, siç edhe ndodhi, sepse për mendimin tim ishte një performancë shumë e mirë, ishte një këngë shumë e mirë dhe unë personalisht them që Angela është nga ato përfaqësuset e denja në Eurovision që ne dërgojmë. Okej, unë po të shtroj një tjetër pyetje në lidhje me këtë çështje. Po atëherë çfarë do të ndodhë nëse e fiton një artist i cili nuk i ka këto të ardhura të mjaftueshme për t'i kompensuar ato mangësitë që ka institucioni? I bie që mos ketë performanca dinjitoze. Sigurisht, siç ka qenë mbi të tjera. Më fal pak Andi, siç e kemi parë që edhe dalin vetëm me mikrofonin dhe ledi që ndryshon bëhet ngjyra ngjyra, kaq. Ka ndodhur kjo, nuk është se ka. Kjo ndodhi dhe me Angelën, por domethënë ishte çdo gjë në profesionale dhe ishte domethënë e gjitha e kuruar, madje me të gjithë bashkëpunëtorët e Angelës. Dhe unë që në fillim kur mësova se cilët ishin bashkëpunëtorët, thashë, "Okej, Angela domethënë është e sigurt." Dhe tani do vazhdoj me skenën dhe do bëj gjën që ajo të bëj më mirë. Dhe duke zgjedhur bashkëpunëtorët më të mirë,
Okej, do investosh normal sepse ti do duash që performanca jote të dalë sa më mirë. Kjo fjalia që ti shtove normal, sa normal është? Të dua të di unë. Nuk është asfaq normale në kushtet që ti do. Këtu tek ne është normale të investosh vetë sepse asnjëherë nuk të plotësojnë 100% kërkesat e tua. Jo normale në kontekstin sepse fondet jepen ose se unë nuk duhet ngatrojmë në këtë pjesë, por që domethënë fondet, domethënë gjithmonë Eurovisioni apo EBU-ja, domethënë çfarë janë këto, janë okay vetëm se vonojnë shumë. Dhe artisti nuk duhet nuk do pres, në thonë se të vinë këto fonde dhe të vazhdoj punën, ndërkohë që e prit Rotterdami apo shteti tjetër ku do. Jo, unë nuk mendoj që vonohen fondet, se unë kam parë këtë punën e Eurovisionit, EBU-s edhe marrëdhënies me RTV-n nga afër në rastin e Ari Lenës kur para përgatiteshin për Eurovision. Edhe duke qenë se Arilena po merri vet personalisht edhe menaxhmenti vet, gjithë grupi vet po merre më në detaje me performancën e vet që supozohet bënte vitin e kaluar. Grupi Eurovisionit ishte çuditur që nga Shqipëria po vinin emaile që kundërshtonin për shembull një stage apo një skenografi që vinte e gatshme nga Eurovisioni. Pra, le të themi që vitet para Arilenës apo vitet tjera, Shqipëria ka pranuar çdo gjë që është dhënë tavolin dhe nuk ka pasur dëshirën për të bërë diçka vet. Si rrjedhoi nuk ka pasur as dëshirën për të bërë shpenzime ekstra apo për të çuar para për një performancë akoma më të mirë nga ç'është shfaqur herë të tjera. Po plus që ka gjetur rahat sepse nuk ka marrë një kurues i imazhi apo gjithë. Sepse parat kanë qenë ekziston një lloj buxheti që RTSH-ja supozohet të jap kundrejt këngëtarit, bek vokalistëve, grafistit, piromanit, njeriu që merret me efekte të zjarrit apo tymrave gjitha, gjë që praktikisht kur nuk shihet në skenë tregon që ato para nuk kanë shkuar për atë gjë. Që do thotë ata para kanë shkuar gjetë diku tjetër. Se ku kanë shkuar, kjo është diçka pasaj që hapi diskutim akoma më parë. Për shtetet e tjera që do të gjitha shtetet Maneskin kanë performancën bazë dhe nëse duan gjëra ekstra i kanë. Jo, kjo varet edhe nga shteti. Pra Italia ka një grup organizator për Eurovisionin që ka të gjithë fondet dhe buxhetin për të përballuar një performancë që kishte Maneskini, që kishte me efekto pirotehnike, kishte me efekte në LED wall, me dritat, lëvizjet në skenë që ishin nga një stage tjetër, apo dhe performanca të tjera, sepse ka atë buxhetin, pra nuk ka, po them un, po marr një shifër kot nuk ka 10.000 euro, por ka 100.000 euro. Ndërkohë Shqipëria RTSH-ja akordon vetëm 10.000 euroshin që nuk është i mjaftueshëm. Në Tiranë ta Angela. Po marr një shembull kot morar me, domethënë është një shifër më shumë. Po them një shikë. Po tjetër se nuk është jam ekonomist edhe ditë ndaj shifrat e RTSH-s. Por tregon që RTSH-ja nuk ka pasur ka akorduar një fond pamjaftueshëm ose fondi që është akorduar në letra nuk ka shkuar për këtë punë. Kjo është ajo që mund të them unë. Unë di të them pjesën e vonesave, dhe domethënë shtetet e tjera investojnë shumë më shumë dhe kur vjen puna te ajo që themin ne është gjeopolitik, dhe ata që do vendosin fituesin apo publiku apo kushdo qoftë ai që vendos. Unë mendoj që këtë vit sidomos ka qenë gjeopolitik e gjitha, domethënë ka pasur. Më fal, mendon se John Tears përpos gjithë talentit që kishte, nëse do ishte me Shqipërinë ti do e kishte në top 3? Jo, fakti që absolutisht jo, sepse jemi në Shqipëri. Jo, Armend, gjeopolitik është kjo që mendon ti, që fakti që John Tears që nga shqiptar duhet na jepni neva ata, domos do 30 pikë. Kjo është gjeopolitik. Jo, që domethënë sa do talent të ketë artisti ju. Domethënë, po mos të marrësh pikë nga Italia, mos të marrësh pikë nga Greqia. Po ndoshta atyre si ka pëlqyer. Po pra, kjo është gjeopolitik. Nëse ne do kishim marrë, do ishte gjeopolitik sepse kemi afërsi me vendet. Ne kemi marrë kur nga ata? Ke marrë, pas vite që ke marrë nga ata, kur kanë qenë këngë. Po, ka pasur këngë që si ke marrë. Gjithsesi, mirë apo keq, Angela pati një performancë dinjitoze edhe patjetër u komentua shumë mirë në fakt edhe nga producentët. Ku ai urojnë që Eurovisioni për Angelën edhe për kompozitorin Kleti Bajiti të shërbejë si një trampolinë mirë edhe në një treg më të gjerë se sa ai i Shqipërisë. Andi të urojnë sukses e njerë, sepse ti ke realizuar në festivalin e klipit një eksperiencë. Në sotrem, ba thash këpën Eurovision. Ua, të është surprizë. Po, isha latë, se jo, nuk ka si gjithë pa mundur, gjithë se si ti e genisur një eksperiencë shumë bukur në festivalin e klipit. Kemi njësur bashkë, le të themi, kemi qënë bashkë, edhe jam shumë i lumëtër që ishim bashkë për gjitha ta që nuk e din. Ose ti ke ato sytë që shef gjithon me dushim. Ti ke ato sytë që zakonisht nuk i di. Edhe isha shumë i lumëtër që isha krati që bërë atë hapjen që ti më stresoj që të më fillim. Se le të themi, para se të nisnim mbrëmjen nga latë në edhe të klipit shqiptar, jo leshe, nuk e stresuar, isha këtu jo, nuk e mi stresuar. Pse nuk e stresuar, ti e hapjish. Me shaka, po isha realisht shumë i lumëtër e eksperiencë shumë e bukur. E ke përjetuar bukur besoj edhe pritja. Bukur dhe me shumë angth. Me angth? Pas ishte hera parë.
Si çdo herë të parë. Po sigurisht nuk kishte emocione apo, se kështu po na thosh. Jo, nuk kishte emocione. Kishte vërtet. Jo, në fillim jo, por pastaj kur jep kur merr mikrofonin dhe do nisësh Armend. Është shefi dhe stikleri. Do e provosh Armend, do e provosh. Isha kamish, ishte pak shaka. Do e provosh. Ndërkohë do ta çojm bisedën sepse gjëra interesante kanë ndodhur në fakt këto kohët e fundit në Showbiz. Çfarë më vjen shumë në sy është fakti që personazhet VIP hapin biznese një. Lot. Ka po hapin gjithë shumë kohë. Dhe fundit është zonja Miltezaj apo jo? Ka rënë Kartagjina, domethënë në koncerte, duke qenë se ka rënë Kartagjina, do gjin mënyra alternative për të bërë lek. Tani dy rruga, ose do hapësh biznes ose do bëhesh këngëtar. Të tjerë, shumë personazhe futen në botën e televizionit për ta parë si një lloj trampoline për të siguruar një të ardhmë financiare më të mirë. Besoj se ç'është gjë e keqe. Mendoj unë. Jo, patjetër. Kjo është, domethënë për sa kohë ato do. Besoj se Gjensila tani kishte nevojë absolutisht për më shumë para. Për të për të bërë një biznes, në rast jo, shumë disa prej. Po jo, për domethënë. Po asaj ka shumë bërë si trampolin për diçka tjetër, jo për biznesin, po për njohjet, për gjithë gjërat e pra, është një trampolin shumë e mirë që s'është ka asnjë gjë të keqe këtu. E gjithë bota kështu funksionon dhe këngëtarët e huaja, për shembull Rihanna është Karina e saj me Fentin dhe Pumën. Se ishte se nëpërmjet emrit të tyre, por biznesi është ndoshta edhe diçka më e sigurt, duke patur parasysh edhe si u mbyll muzika dhe çdo gjë në kohën e karantinës, ndoshta biznesi është diçka më e sigurt sepse mund të jetojë nëpërmjet online-it. Ndërsa koncertet nëpërmjet online-it është shumë e vështirë edhe pse i kemë parë të bëhen deri diku, prap nuk mund të qëndrojnë një lloj. Ne themi zakonisht nuk diti ta shfrytëzoj, pra domethënë dhe kur e shfrytëzojnë them po hollë u bë dhe ky, domethënë apo kjo. Dhe mund të themi edhe shembujt në showbizin jashtë, ku për shembull Kylie Jenner kishte gjithë vëmendjen nga familja e saj, dhe çfarë bëri? Krijoi linjën e saj dhe u bë bilionere dhe u bë miliarderja më e re në showbiz. Dhe kështu domethënë e ndjekin dhe shqiptarët apo personazhet e njohur që sapo marrin atë feedback-un që njerëzit kanë për ajo, ai personazh ka shikueshmëri, ka një influencë. Ka një influencë dhe kështu domethënë shfrytëzon për të ardhur atë. Çështja nuk është se nuk hap një biznes apo ti nuk përdor domethënë imazhin tënd për të shitur produktet e tua. Gjithë sekreti është çfarë biznesi po hap. Gjithë hilja aty është sepse ne jemi mësuar domethënë që të shohim disa lloj biznesesh tek personazhet e famshëm, që janë ose linja kremrash, ose rroba, ose spa, që do më thonë drejtën, jemi deri këtu me këto lloj biznesesh, sepse ka shumë. Do shta unë mendoj që duhet gjetur një lloj biznesi, diçka që të vish ndryshe dhe normalisht të kesh suksesin. Tani sa ata nuk po e bën për diversitet biznesi gjën, ata po e bën për të. Shiko, dhe në momentin që hap një biznes, nuk po pra për fitime, por duke qenë se ka shumë linja është po. Sa vajza do të kenë dëshirë të provojnë ama një artikull si Sila që ka sjellë Xhesila. Dhe pse duhet ta provoj? Po shumë ama. Por pse duhet ta provoj fillimisht? Po sepse është një produkt i cili që për që është Xhesila dhe ka shfrytëzuar një Lori Hoxha për shembull. Domethënë dhe linja e saj pati shumë një ndër linja që pati më shumë. Po një ndër, sepse tani po ka dhe linjën e re. Dhe vajzat shqiptare gjithmonë kanë qenë me idenë që Lori ka super stil, është super cool, e kanë thënë gjithmonë dhe kanë mësuar këtë gjë. Lori është lidhur gjithmonë me çështjen e veshjes. Dhe sapo ajo krijoi linjën e saj, thanë, "Ok, ne mund të vishemi si Lori apo nëse nuk do kemi markat botërore që mban Lori, ne do kemi firmën e Lori." Shikoj, unë e kuptoj se çfarë thot Kilda, sepse Kilda e ka në sensin që nëse Alona Musta për shembull nxori në treg një linjë produktesh të cilat lidhen me shëndetin, gjë që ajo kishte vite që ndiqte stërvitjen, shëndetin në të shqyrit mirë. Pra, ka një atashim të drejtë për drejtë thot me personazhin siç ishte rasti i Lorit me veshje. Pyetja e Kildës ishte, Gjensila Myrtezaj, çfarë lidhje ka me produktet e bukurisë? Gjithmonë është mbajtur si një nga vajzat më të bukura të ekranit. Madje do të thonë që do të ndodhë drejt për drejtë. Dhe unë e quaj vetëm duhet, domethënë të ndjer edhe un krem. Po unë po flas për masat se çfarë opinioni ka. Është problemin që pse nuk lidhet drejt për drejtë. Jo, nuk është gjithmonë problem, po është besueshmëria që ti jep, domethënë konsumatorët. Me pak fjalë, domethënë personazhet VIP ka për shkakun me pumën. Në momentin që hapi një linjë me pumën, nuk është puma e Rihanës.
Agjencia nuk e thot që po i prodhon vetë. Pak kuptoj edhe publiku. Personazhet fitojnë para. Dhe ne flasim ndërkohë, po. Ne zihemi pse fitojnë ata lek, domethënë kuptoj. Bukur. Po që mendoj se është një ide shumë e mirë që futen në botën e biznesit, sepse ndryshe nga ata që mundohen dhe sërmundohen në popullin normal dhe jo të famshëm në këtë kontekst normal, do të thotë që ata futen direkt në top 10 për shembull. Dhe është Ndërkohë, këta artistët që po flasin nuk kanë bërë vetëm kremra, ose nuk kanë hapur vetëm spa, ose produkte për të shitur, kështu ambiente për të shitur rroba, por kanë bërë dhe bashkëpunime, kanë bërë dhe këngë, kanë nxjerrë produkte të reja. Një më duket të prej tyre, siç është Ledri, kanë nxjerrë një bashkëpunim së fundmi, apo jo? Në fakt ai kanë nxjerrë një këngë solo, para dy javësh, dhe ndërkohë para disa ditësh. Po modele ishte Morena Taraku në moment. Po. Edhe bek vokalistëm duket gjohej në fond. Edhe para disa ditësh u publikua edhe bashkëpunimi shumë pritur me Majkun, që supozohet të publikoje që vitin e shkuar, por kam përshtypjen për shkak të pandemisë, mbylljes koncerteve dhe pamundësisë për të shpërndar kënga, e kam publikuar këtë vit. Kënga ka kapur diku te mbi 2 milion klikime në një ditë, 24 orë. Në 24 orë, në 48 ose 72 orë kam përshtypjen. Edhe është pritur goxha mirë. Ndërkohë vetëm mbrëm natën është publikuar dhe kënga e re e preferuar së Armendit. Para se të shkosh aty do të thoja për Ledrin, që Ledri gjithmonë jep surpriza, bën surpriza në fillim të sezonit veror. Domethënë Ledri bën një ose dy këngë në fillim të verës që dëgjojnë gjatë gjithë verës. Pastaj mendoj që kjo është një strategji shumë e mirë e tij apo të gjithë artistët. Nëse vëmë re, të gjithë artistët në ishte periudha që patën. Nxjerrin për varet sa shkëlqejnë të gjithë. Dafina Zeqiri nxori dy këngë tani. Ledri vula dy këngë, nxori Kapitalin, nxori videoklipin magji. Me bashkëpunimin me Kidën. Ai namazeten. Për shembull, Loredana dhe Moza, e cila bëri një shpërthim të tregut me bashkëpunimin me Majt Regjims, që e shumë do ta kishin ndëruar e gjitha Dorata Dora. Sepse e gjitha bëhet për 2 ose 3 muaj të verës ose për muajt korrik, gusht, tator, tetor, që koncertet që janë masive në këtë periudhë të kenë mundësi për t'i zënë këta emra që sapo përmendëm ne. Më bën çudi në fakt, ndoshta edhe distanca që Dorata Dora ka me gazetarët edhe me intervista televizive. Shumica e këtyre artistëve janë distancuar nga gazetarët. Dorata ka qenë gjithmonë. Nëse kërkojmë një intervistë, mezi do ta gjejmë të Dorata Dorës. Ndoshta kjo unë e kam bërë unë. Në të vërtetë? Po, ja kam bërë. Ja, ndër të paktën që mund ta kesh intervistuar. Ndoshta distanca që ajo ka me median sjell dhe një lloj heshtje, sepse u bë një bashkëpunim shumë i madh, sikurse me artistin Majt Regjims, që është artisti më i klikuar në gjithë Francën dhe jo vetëm, dhe kaloi kështu sikur nuk u përfol dhe nuk u fol ai sa duhet. Nuk kam përshtypjen se ky është lajm, ëh, nuk është lajm ku e diu Ledri që bën me Majkun, se kemi parë artistë. Por të qenit hermetike për dhuratën, kam përshtypjen nuk ka funksionuar siç mund të jetë, siç mund të ketë funksionuar për një emër tjetër që është rritur. Jo, jo, kisha një emër tjetër, por s'po e theja dhe jo nuk është Elvana. Na thuaj tani se. Ja, se them të shihim mbullizuat, mendoja që kisha për Elvanën. Jo, po domethënë është. Po pritet deri ta mbaroj. Domethënë që prandaj nuk e kemi Armend. Po vazhdoj. Po. Po thoja, siç mund të ketë funksionuar për një emër tjetër që është rritur kurioziteti dhe me zor kanë pritur njerëz, ndërkohë për dhuratën jo. Edhe un personalisht nuk shoh që publiku apo njerëzit kanë një lloj kurioziteti për jetën private apo personale të dhuratës. Përveç rasteve kur bashkunon me emra të mëdhenj apo bën bashkëpunime të tipit zemër. Po këtë bën ajo, bashkëpunon. Po të bashkëpunon ajo vetë kur ka ishin. Mendoj për shembull të depërtojnë në një treg që nuk është vetëm shqiptar. Ajo po, ama, po ka një gjë, nëse ka asnjë për shembull me muzikun, ka depër, edhe muziku ka depërtuar në tregun gjerman, ama kurioziteti për jetën e tij është shumë herë më i lartë se për gjëratë që ka krijuar kështu personazh. Ata duan të jenë pjesë e showbizit, ndryshe nga menaxhimi i dhuratës, jo nga menaxhmenti apo si që shtek, do më thëmë, njerëzit që punojnë me të, nuk duen që do më thëmë, do shte shumë nga lajmet që dalin në showbiz, të funksionojnë dhe të marrin rrjedhën që të bëhen boom, sepse mund të ndërpresin ndoshta në minutat e para, sepse para disa vitesh mbaj mend që do më thëmë, ka qënë që doli lajmi që dhurata dhe i dashur i saj, por ai lajm shumë shpejt u shi dhe nuk u mor vesh. Po, në fakt është dhurata në një lidhje. Kush e di? Ja, pra, prandaj domethënë dhe një edhe ajo ajo ka shumë interes, por ajo mundohet të kthehet në një stream artist. Pra domethënë siç është kujtohet në momentin që nxjerr një bashkëpunim, sepse qoftë edhe gazetarët, qoftë edhe njerëz të thjeshtë duke mos apar vërdall, thjesht shihet si emër, shihet si emër dhe në momentin që nxjerr një bashkëpunim kujtohemi që u pritet është dhe dhurata në
Dhe çfarë bashkëpunimi? Unë këtë po them, domethënë si ka mundësi që një personazh si Durata që ka bërë bashkëpunim me Soaking që është edhe ai shumë i klikuar në Francë, një bashkëpunim me Mike Regjims dhe kalon sikur, domethënë dhe këtu në panel tham bëri ledri me Mike-un që ledri kështu ledri ashtu, bëri dhe Durata dhe vazhdoi me tutje. Është sikur nuk ka një lloj interesi. Sepse ka interes, thjesht harrohet. Ama ka shumë interes, më fal Arela që ndërpres. Ka bënë një pyetje Arela. Ka shijoj, sot ta bësh ta do ta lësh për pak më vonë sepse ka shumë interes edhe për Noizin dhe Elgidotën, sepse ata të dy kanë nxjerrë një bashkëpunim, por do ta ndjekim pas reklamave. Bashkëpunimin e Noizit? Jo, jo, bisedën. Ne jemi rikthyer përsëri së bashku në këtë moment, ishim duke dëgjuar Elvana Gjatën, por do të flasim edhe për të me siguri, po e kishim lënë tek për ta komentuar, meqense e folëm për bashkëpunimin e fundit që kishte bërë Noizi dhe Elgidot, apo jo? Veç ti mund shkosh nga Elvana të shkojmë te Noizi. Ishim mirë te Elvana. Se çfarë problemi ka? Jo, s'ka gjë. Un jam Noizitor për shkakun, se kam. Un jam Elvanator. Ka një ndryshim. Un jam Noizitor, un jam fan se Noizit. Okej, vazhdo fol vet pra. Të dëgjojmë për bashkëpunimin. Për bashkëpunimin si e. Unë do të them për albumin, që domethën po me si po pritet nga të gjithë ndjekësit dhe domethën kënga e parë u lançua. Të gjithë me domethën mezi e prisin dhe këtë gjë e treguan edhe me reagimet e tyre në rrjetet sociale, ku Noizi si jo si real hair, po domethën ai e shfaq edhe këtë dashurinë që merr nga publiku. Unë mendoj që çdo këngë Noizit mezi pritet. Pun tjetër nëse ajo është shumë e bukur apo zhgënjyse, por në momentin që ai bën promon, të gjithë ndjekësit e tij mezi e presen. Dhe ndodh me çdo postim të Noizit, me çdo këngë të Noizit, me çdo gjë që bën Noizi. Pra Noizi çdo lloj gjëje që bën është në trend. Bëri namin për shkak. Cilat janë fansat e Noizit? Domo kush e çfarë target grupi? Domo thënë. Jo, janë shumë për shkak të çdo. Ai drejton duart nga Kilda edhe nga. Edhe mua, edhe mua më ke. Po dëgjoj, janë deklarove. Ta mendosh të gjithë 15 vjeçarët e aso kohë ku Noizi janë rritur dhe të gjithë vazhdojnë ta pëlqejnë dhe gjenerata e re tani që ka filluar e pëlqejnë. Nuk e kapi. Jo. Përgjithë është të Armendi, sepse ndonë se i ka dalë nami që mbledh vetëm fëmijët, mbledh 12-13 vjeqarë. Ja, ka u rritën tashmë. Në fakt, ka dhe ndjekësit që janë rritur. Ashtu se shëndodh dhe më këngëtarët që dalin sot, kanë ndjekës 12-13 vjeqë dhe 50 vitës do jenë... Elvana Andi, për shumë, 12 vjeqë atë. 23 apo më shumë. Elvana ka në nëntime. Elvana ka në tjetër targetë. Është tjetër, varet edhe nga se çdo gjë varet nga muzika që bën se i prezantohesh, domethënë, dhe duke qenë se Noizi është prezantuar si bad boy, shumica e djemve të rinj kanë qeftë jenë një bad boy në jetë natyrë. Ne vajzat pëlqejnë bad boys edhe ja ku jemi. Dhe pra le të themi që targeti i fansave të Noizit të janë kryesisht pjesa e adoleshentëve dhe rinia e hershme të 20-tave. Po. Të cilët shpenzojnë shumë para për shkuar në koncerte. Unë mendoj se edhe po sidomos vetëm të rinjt. Po edhe domethën të rinj, domethën edhe 30 vjeç ka shumë të rinj që shkojnë në klube dhe paguajnë shifra maramonse se të rinj vërtet adoleshentët. Nuk i kanë ndo para për Noizin sesa për faktin që shkojnë në faktin për të futur në atë klub dhe për të shkojnë për Noizin. Ndërkohë 20 vjeçarët shkojnë për Noizin. Pagesa nëpër klube bëhen për të treguar tjetër gjë. Andi, jetojmë në kryeqytet dhe Fatmira Breçani në klub dhe ai paguan sepse duhet ta paguajë atë tavolinë dhe duhet të shkojë. Jo, te Fatmira ti mund të hysh me një tarif shumë të vogël, është tjetër gjë se sa lek do lësh. Kush ka ndërmend të harxhoj, harxhon si tek një këngëtar Mirë, ne themi që Noizi ka Noizi ka çmimet shumë më ndryshe tani. Apo jo, po themi 30 vjeçarët për shembull, ka një arsye pse shkon klub. Ti shkon klub për të shkuar në klub për të bërë qef apo shkon klub për të gjuar këngëtarë? Jo, po kur vjen Noizi aty do të thonë. Jo, por ishin ne kemi kështu po bëhet nostalgji. Po që dimë të themi. Çfarë është kjo? Se dimë më çfarë. Nga i bie, nuk e di. Jemi ne këtu? Aha. Na pes fisho, kaq një herës kur vjen të këndoj. Ti diçka kështu. Si në televizor. Po, si në profil. Na, bëhet bukur atë. Ose si te memory se Instagram. Okej, dalim të ajo, do më thënë që Noizi tani më, jo vetëm fama e ti është rritur, çdo gjë edhe... Komercializohet. Jo vetëm gjë... Andi, të lutem, më zëmë në komente se bashkë përqëndrove Armendit. Do kalon pak se Elvana Gjata që ka hedhur klipin e saj të ri, kënga Loti është hedhur në fakt mbrëmjen e dhjeshme në kanalin e YouTube-it. Sot në mëngjes mua më doli si sugjerim, siç duket se dëgjoj muzikë. Po është publikuar në 12 të natës. Kishte diku ke 66,000 klikime kur e fash unë orën 5 të mëngjesit. Edhe i ka pasur organike se unë jam çuar në 3 natës, duke qenë se do të çoheshim kaq herë për emisionin tuaj, thashmë i çojmë 3 që të ndali gjumi. Edhe ndërkohë ne gjeta këngën publikuar dhe gjeta me 20,000 dhe deri në 6 mëngjesit ajo kishte kapur shifrën që ke parë ti. Pyetja ime është çfarë bëje zgjuar ti natën? Tashoj një herë sa ka shkuar. Unë po bëja gati pyetjet për një xhirim tjetër që
kam pas sajer, jo, nuk... Ndërkohë, Elvana e ka pas paralajmëruar lotit për publikim, që para se të publikohet Çelu, albumi Çelu, por këngam kam përshtypjen se nuk përshtatej shumë me 94000 është deri tani Elvana. Po mbesë se deri po pra kur flasim për 100000 njerëz organik të cilët kanë ndjekur një këngë është arritje jashtëzakonshme. Shumë e madhe. Sepse nëse do ishim vlerë, sepse nëse do ishim vlerë. Dgjoj, natën gjenerohet shumë, domethënë nga eksperjenca që kemi parë nga kolegët e Elvanës. Ti shikon domethënë kur domethënë është nuk e di një strategji që të gjithë 23.59 thonë do të dalë klipi dhe ti shikon për shumë Loredana dhe Mozik njerëzit domethënë janë këtu fokusuar. Të duket si për e ullët 94000 klikime? Jo, domethënë për 8 orë? Tani se ne nuk mund të themi që shikon se Loredana i ka fake, Elvana i ka real. Jo, për shembull, Loredana për shembull, Loredana Noize gjithë u habita si shifër sepse shumë nga këta personazhe që sapo përmenda marrin në 20 minuta 100000 ose ka një problem. Po. Në momentin që kënga publikohet gjatë ditës, është më së normale që të kapi një shifër të tillë, sepse njerëzit janë zgjuar. Jo. Po. Sa jo më kotë është strategji. Po më fal, kush njeri është zgjuar që ta gjej këngën në dytë natës? Ata kanë të gjitha enkas për fota, janë fansa, po nuk është se zgjohen enkas se ora 12 nuk është se është aq vonë. Po pra logjikisht ka më shumë njerëz zgjuar ditën që mund t'i vi notifikationi, sepse nëse ti je gjumë vjen notification që Elvana ka publikuar këngë, ti kthesh nga ana tjetër. Ti orari i lirë, po nuk çon, ishte rasti. Po jo, nuk është se është çuar para. Po jo, në atë moment ti mund të jesh më fri se sa gjatë ditës që do të publikosh. Po fokusohemi te kënga. Logjikisht. Mos merreni vetëm me orarin. Okej, këngën strategjia që përdorën. Vdiqe me strategjin Armend. Jo, është strategji duhet të jetë sepse sigurisht, po nuk e po nuk e po nuk e këngën, domethënë duhet fatjetër. Ne po flasim për këtë gjë, strategjia ja ka. Për çfarë strategji është strategjia huaj? Amerikanët kanë një jetë që e bëjnë që ditën e premte publikojnë zakonisht këngë dhe i publikojnë fiks ditën e premte, sa hyn ora që është ditën e premte, që është orën 12 natës, për shkak se është tracking week që bëhet për çarte, por ne duke qenë se nuk kemi çarte, por artisti Elvana me kocë pa matar. Po prisë ka një për tren. Se s'm lën ta mbaroj këtë fjali më zot. Ja mbaroj një. Po thoja që duke qenë se artisti Elvana, Loredana, Mozik dhe Noizi tashmë kanë hyrë në tregjet e huaja në Zvicër, në Francë, në Gjermani, ata përpiqen që të kapin dhe tregun atje dhe në chartet që renditen atje, se duhet të thënë që shumë këta artist kanë zënë vendet e para për sa i përket renditjes në YouTube apo në Spotify apo po në platforma online. Kështu që me një rrugë bëjnë dy punë. Loti siç kjo pjesa po, që tentojnë të tregu i huaj. Po po po, Moziku e ka pushtuar tregun gjerman, duhet të thënë. Edhe nëse do të dëgjojmë pak nga këngët që do nxjerrë në albumin me Loredanën, do kuptojmë që tregu gjerman, në tregun gjerman Moziku është bërë një element ndërsa Loredana është number 1. That's why That's why Mozik për një kohë shumë të shkurtër. Ka luajtur bukur fakt edhe me jetën e tyre personale, kanë përshtypjen Kilda. Kanë luajtur shumë, ata kanë krijuar një telenovel për jetën e tyre, madje për gjatë gati një viti që ne mendonim se ata ishin të ndarë. Ata kanë qenë gjatë gjithë kohës bashkë dhe pastaj papritur, thjesht u shfaqën të dy me pushime në Dubai, bën një këngë të dy dhe thanë që jemi ribashkuar. Unë mendoj se ata e përdorin marrëdhënien e tyre një lloj strategjie. Mendoj se ata janë ndarë kur, po. Po, dhe e përdorin marrëdhënien e tyre, ndarjet e tyre, problemet e tyre një lloj strategjie për të qenë gjithmonë në vëmendjen e publikut dhe për të mos dalë nga tregu showbizet. Thon në një lloj mënyre. Nuk e di as nuk e di as rastësi, po ne po flasim gjitur me Elvanën dhe Mozikun, sikur parashikojmë që pas pak është Loredana dhe Moziku. Prit, do të dalë bashkëpunimi i Elvanës me Mozikun, kështu që po, pa im preksim sa më afër. Ndërkohë që i kemi një tjetër bashkëpunim që ka funksionuar plot 2 herë më së miri. Noizi ne? Jo, jo, është Alenda Abasi dhe buri i saj, duke qenë funksionuar. Ka funksionuar, funksionuar. Bukur. Ni, ajo sapo është bërë nën për herë të dytë apo jo? Tani vjen momenti që na pyesin çfarë ka. Ky është ne që para shikojmë. Po, po. Po. Po, një emër shumë i preferuar nga populli turk, por edhe në Shqipëri, sepse kemi parë edhe personazhe shumë të njohur me këtë emër që tashmë njerëzit që vdesin pas telenovelave turke. Dhe të showbizit më vonë, pas se mos thoja telenovelat. Atë do më thënë, edhe e ka një emër të dëgjuar për shqiptarët, emrin Alina, sepse ka qenë një aktore shumë e njohur, por nuk besoj se u frymëzua aty Almeda dhe Tolga Han. Në Turqi janë një ndër çiftet më të pëlqyer, paçka se ne këtu nuk e ndjejmë ndoshta famën e Almedës që mund të ketë në Turqi, por si Mozik në Gjermani me Loredanën, se Loredana është number 1.
Tolga Han nuk mbase është në top 5 nga aktorët. Dhe a thua kaq popullor është Tolga Han? Po, është shumë, domethënë i njohur, domethënë ka bër disa nga serialet e tij të mira kurrë. Po, ka luajtur edhe në Netflix mos gaboj me një me këtë se di, nuk e di. Jo, përsëri turk, po domethënë në Ti s'e arriti, ëh, sepse Netflixi sot është bër platforma më e ndjekur e Tani edhe po mos ishte një ndër top 10. Dhe paguan shumë. Ne do të themi di ishte i famshëm. Ka qenë shumë i njohur në Turqi. Ndërkohë një tjetër bashkëpunim për fëmijën. Një tjetër bashkëpunim interesant ka qenë edhe ai që ka bërë Luana apo jo me një brand ndërkombëtar, duke se është bërë imazh ose nuk ka bërë. Kemi përfaqësuesit e Luanës këtu. Armendi këtë, mund të flasë. Kemi dy përfaqësues të Luanës. Është ka bashkëpunuar me Filip Lenin, është bërë imazh, më duket i Tani prej kohësh flitej, domethënë se bashkëpunimi i tyre shihej jo në klipe apo me veshje në photoshooting apo në projekte të ndryshme. Ajo ishte gjithmonë e veshur me atë brand, po. Jo vetëm atë, po domethënë shihej që kishte një bashkëpunim sepse Filip Lenin e publikonte domethënë punën e Luanës apo edhe me veshjet kur ajo i reklamonte Dhe pse dhe ndoshta domethënë kanë krijuar këtë bashkëpunim. Është një bashkëpunim që do të thotë ajo është imazh dhe do të përdoret edhe në botë si imazh i tillë, apo është një bashkëpunim të formës unë të jap rroba ti më vish jo, dhe domethënë këtë herë ishte një domethënë ishte një surprizë domethënë sepse në çfarë domethënë ngojët e liga nëse thoshin këtë gjë shikoj se ti po më paguan mua unë ta postoj këtë gjë. Këtë herë domethënë ishte Filip Lenin ai që bëri tag Luanën dhe ishte gjithë ky spot. E zyrtarizoi. Për, po, e zyrtarizoi gjithë këto zërat që flitej që ajo mund të ishte imazhi Filip Lenin. Ai u bë Filip Lenin të më postonte një vajzë e cila ka 2 milion ndjekës në Instagram, padyshim do i bëja tag. Jo, domethënë është tjetër gjë kur ajo vajza po të bën tag ty. Po do më thënë, kur Filip Lenin vet, do më thënë... Hodhi foto, hodhi foto të cilat Luana nuk i kishte publikuar? Ja, ishte ekskluziv për Filip Lenin. Filip Lenin dhe vesit e Big Brother VIP? Nuk e kanë treguar ende... Planin e punës. Të bëri një pyetje interesante. Filip Lenin dhe vesit Luana në Big Brother VIP? Coming soon, ka shumë të papritura. Coming soon, ha? Po, se dhe prezentoj Luana, se dhe prezentoj Luana në Big Brother VIP-in. Unë të thash ka surpriza, se kush e... Kilda? Kilda. Ingriti dhe Kilda duar. Në fakt, Big Brother VIP duket se po të rejshë. Do bëhet ajo. Do bëhet. Do bëhet dhe po e ludohet, ka shumë diskutime se kush janë emrat që mendohet të jetë. Arbana dhe ose Luana. Arbana dhe Luana. A, jo, jo, po flasë për konkurentët. Të gjitha datë përputhet. Si që kemi përputhet dhe gjithë në një shpi. Të gjitha datë përputhet. Deri më tani, unë di që janë përfolur për Shqipen dhe Tean nga përputhen, të cilat Shqipen duke të Andi dhe Beari, po prap nga përputhet. Beari, si more. Behari. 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 Ka Behart. E tha Behart. Behart, për shumë do bashkëpunoj me Encën. Do jetë modeli i ri Encës në... Po. Në klip? Dhe po përflitet shumë tani dhe u bën nami se Enca publikoj atë foton me mashkullin që kishte në sup dhe me nduan kush është ky, kush është ky. Do më thënë ajo, konfirmoj lidhjen apo jo. Dhe ishte Beharti, të gjithë në komente e koptuan. Edhe Diona Fona se të shu diskutuar me Andin. Për një Andin, flirt, një lidhje, për çfarë bëhet. Që nisi nga aparenca e Andit në klipin e Dionës, pastaj kjo u mbajtur nga tan nga aparenca. Sa bukur e ke thënë, them, aparenca. Shfaqja aparenca, se kemi fjalë shqip. E pastaj u pasua edhe nga komente. Jo, duash për atë punë Andi, po. Gjithsesi unë mendoj se aty, domethënë Dionës dhe vetë Andit, më shumë e nxiti ish partnerja Andit në përputhjen Jasmina këtë gjë se sa vetë ata. A nuk i dim ne këto, unë asim. Amam se do të flasim për përputhjen, pa jo. Jo, e di ku do të ndaloj atë personazhet që do bëhen pjesë e Big Brother VIP, vetëm këto dy emra kanë qarkulluar. Janë aluduar, akoma nuk dihet akoma. Kush janë aluduar? Aludimet, nuk po flasim të sigurt. Ka dhe emra të tjerë ish mise që janë bërë tashmë këngëtare, që kanë fituar dhe çmime, por nuk themi emra dot se nuk i kemi të konfirmuar. Por ka emra të tjerë, por që do bëhet Big Brother VIP do bëhet në Vjeshtë. Është në Vjeshtë, po në Vjeshtë. Personazhet paguhen këta që marrin pjesë? Po nuk e di, kur fillojmë të punojmë në Big Brother VIP do vim të rrëfehemi. Andi e tha diçka kur të fillojmë të punojmë, do thotë se një bashkëpunëtor i Andi do jetë diçka aty, një autorësi apo? Jo, Andi është thjesht kuda. Çapo thua mërzot. Andi është thjesht kuda. Jo, sepse u fol që një emër shqiptar do jetë autori këtij formati përposa Arbanës, dhe është bashkëpunëtor shumë i mirë i Arbanës, kaq mund të thotë. Eraldo, ti qënke dhe Eraldo, në këtë ti. Eraldo, autor? Na e tregota një autor.
Jo, do t'ishte nuk thashë, ju that. Ti s'e the fare, ai fare nuk u. Tani ne e prekëm pak, por ama nuk e diskutuam siç duhet për mendimin tim. Capital T fiton plot 7 çmime tek netet e klipit. Ah, për ta përmbyllur se mirë minutat e fundit. 7 çmime. Tani një artist. Edhe një foto shumë e bukur që qarkullon në rrjetet sociale. Do të thënë ne po shihnim, domethënë sikur po shihnim Grammys apo këto domethënë siç ishte domethënë kjo java. Dhe kulmi ishte me Capital T që kishte kupat dhe domethënë ti shihe aty domethënë sikur po parakalonin këto personazhet MNZ dhe jo sikur ishin personazhet MNZ. Okej, po. Sepse domethënë Andi ka domethënë që kemë Andi më zot. Armend Lea ka pasur po pratë po. Domethënë që kishim vetë vetë fe. Thash unë, po vetëm mbaroj fenin. Tani shiko, se do më thënë, i kemi dhe Ariolon, këtu dhe tani do të plasim mirë për Capital T. Do janë më të thella, më duhet të këpunat. Capital T me 7 çmime, sa mua për shumull, nuk e di pse në feedin ti më shumë qërgullon dhe Beatrix Ramosa, e vudur edhe ju këto? Vare që klikon, vlajim. Jo, po, ishte, ajo ishte shumë aktiv. Ishte algoritmi. Ajo ishte algoritmi. Kupton çfar pëlqen edhe. Po, ne kemi dy follower, domethënë, po ajo ishte shumë aktive në planetën e ekipit. Jo, edhe ka postuar. Ishte shumë. Për shembull, mua më doli vetëm kapa e çuditshme, se nuk është. Oh, wow. Wow. Do të çuditeshim që vetë do të di Beatrix. Si u komentua në media fakti që arriti të merrte çmimin. Në fakt, ajo që më ka pëlqyer nga atmosfera netë të klipit është që në një farë mënyrë era poshtë edhe miti që kushdo që shfaqet aty duhet marrë një çmim patjetër dhe gjithë këngëtarët në festivale të tjerë përmendin këtë këngë magjike, kushdo që kalon në finale do dali patjetër me një trofe, kur jo, normalisht një artist mund të marrë më shumë se një trofe, sepse mund të bëjë një punë shumë të mirë që të fitojë edhe fabulën më të mirë, por ndërkohë edhe regjin më të mirë, sepse janë afër, domethënë shkojnë bashkë me njëra tjetrën, siç janë te Grammys, që ke artist që dalin edhe me 7 trofe apo me 6 trofe. Unë që e kam ndjekur nga afër mund të kemi konflikt interesi bashkë me Ariolën, kështu që do themi gjithmonë fjalë të mira, por jo se nuk meritojnë fjalë të mira, qoftë Alda, qoftë Petri për punën e tyre. Unë e kam shijuar shumë edhe si spektator, po edhe si pjesë e produksionit. Fitoria e Beatrixit më pëlqeu shumë se ishte kështu genuine, domethënë ishte spontane edhe reagimet, edhe më pëlqen edhe reagimet e Alberies, më shumë u gëzua Alberia se sa vetë Beatrixi për fitoren. Momenti më epik ishte me Ariolën, domethënë ai moment ishte domethënë gjëja më e bukur aty, që ti shikoj këtë spontanitet që dhoshë Beatrix, tjetri, ajo ishte tjetri, çmimi tjetër, sepse duhet të thënë që kur je live ndodhin dhe gjërat që nuk i parashikon dot siç është dhe moti, nisja shiut, por ajo na i parashikon, po vajzat e modës kishin qenë të sakta. Jo, nuk që ne dilte pa shimore, ne e pam aty, por e bukura ishte highlight ishte Ariola që thjesht bënte next tjetri, vrap, vrap, vrap. Dhe në këtë moment e po, siç e digj. Shiu që ka rënë në uçin edhe forma se si u organizua pjesa e dytë e spektaklit pastaj ishte vërtet shumë spontane, ashtu siç na erdhi, ashtu e bëm se s'kishim. A ishte edhe merita jote për gjithë temporitmin që mbajti? Se kemi reklama. Ik më të ti unë këto antë, thë pusha, unë të marrë për folë të... Ajde në sot bashkë, dhe bashkë, do të luta. Kujta, Max, apo flisje mirë për mua. Dhe pra, është gjellos, më është gjellos. Faleminderit Armend, faleminderit Andi, faleminderit Kilda që ishit me ne. Mish, ne në këto çaste do të shkëputojmë për pak muzikë, unë pashë ishte Dafina Zeqiri me këngën e fundit. Një super. Nuk e di, Dafina Zeqiri, po, ajo është, dhe shkojmë ndjeki me një në këto momente, dhe më pas keni lajme dhe rikëthejmë në studio, qëmër do? Tani, ta bëjmë dhe një urim, Sara Jaupa, i regjizor ajo në ka ditë linjen, ta përshëndesim shumë, happy birthday, Sara, të bësh edhe 100 vjeç, regjizorja e radio televizionit Ora, pa tjetër se ne vazhdojmë të keni boj, keni. Edhe 100. Edhe 100, shkojmë tek Dafina Zeqiri, rikëthejmë pjesën tonë të tretë.